Përshëndetje, sot kam vendosë një të regu edhe një recetë, recetë e cëla nuk është recetë gatimit. Kjo recetë është për ata persona të cilët vuajnë për peshë, pra rrinë dobët, si kurse fëmijet, ashtu edhe tek të rriturit, të cilët pra rrinë dobët edhe dëshirojnë me fitu kilogram. Receta përbehet prej këtyre përbërësve. Pra nevojiten një gotë të ujit ose një tazë kështu me qumësht të ngrohtë. Nevojitet një vezë vetëm të kuqt e vezës, si dhe një lugë të mesme me mjaltë. Pra morrim së pari vezën e vendojmë të kuqt e vezës prej të bardhës, sepse nevojitet vetëm të kuqt e vezës. Pra largojmë të bardhët e vezës, hedhim vetëm të kuqt e vezës, pra në një pijatë. Dhe e prindim me piron kështu. Të kuqt e vezës e hedhim në qumësht të ngrohtë. Kjo recetë është tepër që ka efekt për një me edhe ja vlen të provohet. Këtë recetë e kemi përdor po ashtu në familje, pra edhe është shumë e vërtet po ashtu në shtimin e peshës, plus për ata persona që kanë anemi ose vuajnë nga anemia. Hedhëm kështu pra një lugë të mesme mjalt edhe e përzina mirë qumështin me të kuq të vezë edhe mjaltën. Kjo pije konsumohet kështu gjdo mëngjes, si kurse për të rritur, ashtu edhe tek fëmijet konsumohet në mëngjes, pra në barkun bosh pihet nga një gotë nga kjo përzirje, pra vetëm në mëngjes, pra në barkun bosh, pra në teso e pini nga një gotë nga kjo përzirje çdo ditë në mëngjes. Është tepër efektive, edhe keni me vrejt vetë, keni me u bind vetë, sepse këtë recetë e kemi konsumu në familjen time, edhe ju që e provoni do bindeni vetë, pra për shtim të peshës, po ashtu për pagjaksin, për anemin, pra është tepër e shëndetshme edhe e mirë. Ju falenderoj përzemërsisht, juve që e provoni do bindeni vetë. Faleminderit edhe njëherë për çdo pëlqim të recetave të mia. Deri në recetën e radhës, mirë u pafshim.